Për shëndetin zënës të klasës 11, në Lëndën tik me si edhe më datë 20 mars 2020, kemi temë mësimore, algoritme renditje. Rezultatet e nxënit identifikon algoritmin e renditjes, tregon llojet e algoritmeve të renditjes dhe krijon algoritme renditje. Renditja është një problem i rëndësishëm algoritmik dhe shpesh është pjesë e punëve më të komplikuara, të cilat kërkojnë që një sasi e madhe të dhënash të jetë renditur. Shumë algoritme përdorin renditjen si pjesë përbërëse. Historikisht, kompjuterët kanë shpenzuar më shumë kohë për renditje të dhënës se sa për ndonjë punë tjetër. Prandaj ja vlen që të mendohet që këto algoritmi i quajmë algoritme eficiente të renditjes. Renditja, siç thamë më lart, është një nga problemet më të studiuara në informatikë. Janë konceptuar shumë algoritme deri tani, po secili nga algoritmet ka përparësitë dhe mangësitë e tij në varësi të situatës ku ai përdoret. Disa nga algoritmet e renditjes kemi algoritmin selection sort, algoritmin insertion sort, algoritmi bubble sort, algoritmi merge sort, algoritmi quick sort dhe algoritmi kërkimit binar ose binar search. Çfarë është algoritmi selection sort? Algoritmi selection sort identifikon vazhdimisht elementin më të vogël të parënditur të koleksionit me të dhëna që do të renditet dhe zhvendos atë në fund të pjesës së renditur të tij. Pra, ai merr numrin më të vogël dhe e çon gjithmonë në pjesën e fundit të tij. Algoritmi quick sort përdoret për të renditur një listë me n elementesh. Algoritmi zgjedh rastësisht një element p në listën që do të rendist. Rasti ideal do të ishte që ky element të ishte mesorja e listës. Ky element quhet pivot. Algoritmi ndan listën me numra në pjesë ose particione, particionet me të gjithë elementët më të vegjël se sa elementi pivot dhe particionet me të gjithë elementët me të mëdhenj se sa elementi pivot. Algoritmi kërkimit binar ose binar search është një algoritm i shpejtë për të kërkuar një element në një listë të renditur elementesh A me përmas N. Algoritmi ndjek hapat më poshtë për të kërkimin e një elementi në tabelën A. Elementi e krahason me elementin që ndodhet në pozicionin e mesit të tabelës. Në qoftë se është më i vogël se elementi në pozicionin në mesin të tabelës, ai do të ndodhet në gjysmën e parë të tabelës A. Nëse është më i madh, ai atëherë do ndodhet në gjysmën e dytë të tabelës A. Procesi përsëritet në mënyrë rekursive në gjysmën e zgjedhur të tabelës, kështu përfundimi pas logaritm 2 në hapas arrin në zgjedhjen përfundimtare. Këto tre raste që ne diskutuam të algoritmit janë algoritmet më të përdorura në informatikë apo në pjesë të tjera të algoritmeve. Këtu keni edhe tre lloj algoritmesh: insert and sort, quick sort dhe merge sort. Skema e tyre se si funksionon. Detyrë shtëpie, keni përmbajtje praktike që ndodhet pas mësimit. Leksionin e plotë keni në Google Classroom. Kështu që studim të këndshëm dhe shihemi javës tjetër.